Brënda pak ditësh reparti i kirurgjisë në spitalin rajonal të Shkodrës do t'i kthehe gjendjes normale. Kjo u theksua gjatë inspektimit që bëri në këto mjedise një ditë pas zjarrit të rënë ministrja e shëndetësisë Albana Koçiu, e shoqëruar nga kryebashkiaku Beci dhe drejtori i spitalit Senat Halluni. Pacientët kanë marrë shërbime në kohë rekord dhe pas zhvendosjes në reparte të tjera, trajtimi i tyre vijon normalisht nga bluzat e bardha. Jina nga dishmëri për të tana gjonët, për me fillu sa ma shpet nese, mas nese jina të pëjtë firmen që ka siguracionin me spitalit për me ba vlerësimin, dhe sot presim fillimin e punime me këtë normalitet. Ne kam nimuar shumë, ne kam të sojnë jetët ne edhe vetit se gjithë shafi di. Në falenderoj me leju që të alarmën për ne. Me natrua mija shumë. Që është mija? Ska, s'ka po të qaj bojnë tjetër, me paket djallë me vetë s'ka po të qaj bojnë tjetër. Spatë problematika. E rëndësishme është janë përgjit.